Nga verifikimet tona, janë zbuluar skema manipulimi të përdorura nga Partia Socialiste në zgjedhjet e 6 marsit 2022 në Durrës. Në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2021, në qendrat e votimit të Bashkisë Durrës votuan rreth 110.000 zgjedhës, ku rreth 5.500 prej tyre kanë votuar pa u identifikuar me gjurmën e gishtit. Në zgjedhjet e pjesshme për kryetar bashkie në Durrës më 6 mars 2022, numri i personave që kanë votuar pa u identifikuar me gjurmë gishti në sistemin elektronik të identifikimit është 9.600 votues. Pra ka një rritje me 4.100 votues, qartazi tregon përpjekje për manipulimin e votimit. Verifikimet në terren e një numri rastesh kanë prodhuar indicie se persona që rezultojnë votues nuk kanë qenë në Shqipëri në datë 6 mars 2022, kur opozita kishte vetëm një komisioner në qendrën e votimit. Partia Demokratike ka bërë kallëzim penal në SPAK për këtë skemë kriminale. Kërkojmë nga SPAK të hetojë me urgjencë dhe në thellësi e të vërë përpara ndëshkimit të ligjit personat përgjegjës.